στο Βικίντζα Δέρμπι μουα, τότε θέλει να δει. Κουρασίρα παρεθόν ζω, πράπτω τε θέμ. Πεκούα τσοφτέν, ζω τι θόμ, πεκούα τσοφτάει. Πεκούα τσοφτέν, ζω τι θόμ, πεκούα η Μαδρίς πιένα. Τέτοια. Σαν το τραγουδέμ, κλέτσεμ, καπίτουτ, ως ψάλμι τσάρτε είναι νιμ διέτ, δε κτώ είναι ψάλμι τα Δαβίδιτ, λέτε σώμη μπρονσί, δε τσώμη σε σπρακά περαντία, πρέπει να μισούαρ να ψάλμι τα σώτ. Με λέτε αγάπη με μια λούτια. Περαντία τι εμφανδερούς προ φιάλαν τόντε, τι εμφανδερούς σε τι να μπρον, να σιγουρώνω στο ίσιο και με νεβόη, δε για πέσαν γεσμόν περνέ. Ne përëndinu këmë e të emë atësirë, pandaj vimi për udje për të pësuar më shumë nga fjale e jote. Lutemi që ti të nadrejtosh dhe të nahabësh mëndjet. Lutemi në mërti Jezusit. Amen. Këj pësarmi 6 barku parë. O Zot, mos më ndresh në zemrimin tëndë dhe mos më dëno në zjarin në indinjatës sate. Pra, si që thashtë edhe tje, përëndia ndresh. Na korrigjon neve kur hecim në mëkat, sepse jemi bitë ti. Kjo që thuhet edhe tek libri hebrejve. Ki mëshirë për mua, o Zot, sepse jam i sfritur nga e keqja. Shëro më, Zot, sepse kockat e mia po vuajnë. Pra, efektet e mëkatit na paralizojnë gjithë shenjën tonë, edhe vuajmë gjithashtu i vetëm nga jashtë, por dhe nga brenda. Prandaj i drejtohet Perëndis për mëshirë që i ta pastrojë nga e keqja dhe ta fali. Edhe shpirti im po vuan shumë. Po ti, o Zot, deri kur? Ktheu nga unë, o Zot, shiroj e shpirtin tim, shpëton për hir të mirësi sate, pra kërkon mëshirë për atë që është Perëndia, për atë që farë aji na falë neve gjithve dhe
për hir të emrit ti. Sepse në vdekje nuk do të të kujtoj njëri. Kush do të të kërëmtoj në Shaol? Unë jam sfilitur duke pshëretir. Në çdo natë e lak shtratin me vajin tim dhe bëj që të rritin lot mbi shtrojnë time. Në këtu shumë se sa shumë po vuan Davidi dhe se sa shumë i dëshpëruar është. Dhe drejtimi dhe zgjidhja e tij për çdo gjë është Perëndia. Syri im ligështohet nga dhëmbja dhe plaket për shkak të tërë armiqve të mi. Largoni nga unë ju të gjithë që bëni pausi, sepse Zoti ka dëgjuar zërin e vajit tim. Pra, megjithëse është kaq i dëshpëruar dhe situata duket kaq e pashpresë, Davidi ka ende guxim të thotë mëkatarëve ose njerëzve që ecën kundër Perëndisë që tregojnë nga ai, sepse Zoti do ndërhyj për të, sepse ka dëgjuar lutjen e Davidit. Zoti ka dëgjuar për gjëratën time, Zoti e ka pranuar lutjen time. U turpërofshin dhe u tofshin tërë miqtë e mi, kthefshin krahët dhe u turpërofshin në qast. Psalmi 7, vargu parë. O Zot, Perëndia im, po kërkoj stretë e ti, shpëton nga tërë ata që më përndjekin dhe çliron. Pra, ai që ka besim tek Perëndia, kërkon stretë tek ai, sepse e dim që Perëndia është buroj në kohë nevoje, dhe aty shkon çdo njeri për të pasur mëshirë dhe hir. Që armiku të mos e shqyë e shpirtin tim si një luan, duke të soptuar, pa mundur njëri të mëshiroj. Pa armisht e Davidit kërkonin të avbristin dhe ishin të furishim si luani, dhe ne po të njëtë një që kemi një armik akome dhe më të madhë, kemi djallin i cili vrumbullon si një luan për të glabëruar atë që nuk i kushton vëmendje Perëndis dhe që jepet pas epsheve të kësaj bote, pas pasioneve të kësaj bote. Prandaj duhet të kemi kujdes të ndjekim Perëndin sipas fjalës së tij, duke ecur vazhdimisht në shenjtë e ri. O Zot, Perëndia im, në rast se e kam bërë këtë, në qoftë se ka ligësi në duart e mia, në rast se jam përgjigjur me të keqja, ti që jeton në paqe me mua, ose në rast se kam shveshur armikun tim pa arsye, pa këto thot Davidi që nëse unë kam mëkatuar dhe kam ecur kundër fjalës tënde, atëhere më dënoj, thot, dhe prandaj vazhdon vargun 5. Më përndjek të armiku dhe më arrift. Marr në përkëmbje jetën time dhe e zvarrit në pluhur lavdin time. Pra këtu Davidi beson se ka ecur sipas fjalës Perëndis dhe nuk ka bërë asgjë të keqe, dhe prandaj thot nëse Davidi ka bërë diçka të keqe dhe këtë gjë e pohon Perëndia, atëherë i kërkon Perëndisë që ta dejë në dorë të armiqve. Çohu Zot në zemrën tënde, çohu kundër tërbimit të armiqve të mi dhe në favorin tim. Ti ke urdhëruar gjykimin. Ku vendi popujve do të rrethoj, ktheu mbi të në një vend të ngritur. Zoti do të gjykoj popujt, gjykoj më Zot sipas drejtësisë sime dhe ndëshmërisë sime. Pra, Zoti do na gjykoj të gjithëve, edhe ne të krishterëve, megjithse ne shpëtohemi jo prej veprave, edhe sigurisht nuk do shpëtohemi mbas gjërave të mira të këqija që kemi bërë, por shpëtohemi vetëm për shkak të mëritjes së Tij dhe për sakrificës të madhe në kryq që paguaj për mëkatet tona. Por kjo nuk do të thotë gjë që ne nuk do të gjykohemi, ne do japim gjithashtu llogari për ato që kemi bërë, sidomos për mëkatet që kemi bërë me dashje. Jepi fund të gësisë i njerësve të këshi, por vendos një njënë e drejtë, sepse ti e Perëndia i drejtë, që përvon zemrat dhe veshkat. Si që thashe dhe dje, në hebrejsh, fjale vesh përdoret edhe në kontekstin e mëndjes, pra Perëndia përvon zemrën dhe mëndje, përvon të gjithë brëndësin e njerit për të parë se çfarë ka, sepse nga zemra dhe nga mëndje dalin gjithë shka. Mënyra se si ne sillemi ka të bëjë i garrënjët për brenda. Prandaj Perëndia është ai që provon dhe i teston për të parë se ku jemi ne. Prandaj siç tha dhe dje psalmisti që se ka ndonjë tik të punë, atëherë më diqë me zjarr. Mbuloja ime është Perëndia që shpëton ata që janë të drejtë nga zemra. Perëndia është një gjykatës i drejtë dhe një Perëndi që zemërohet çdo ditë me keqbërësit. Edhe vargu 11 nuk përqejet nga të krishterët, sepse thuhet që Perëndia zemërohet në çdo ditë me keqbërësit. Pra, jo disa herë ose rrallë herë, por çdo ditë, nëse dikush mëkaton, Perëndia zemërohet. Por gjen hir tek ai ata të cilët pendohen dhe besojnë tek ai dhe kthehen dhe ndjekin. Nëse keqbërësi nuk kthehet, ai do të mpresh shpatën e tij,
e ka shtrirë kraun e tij dhe e ka përgatitur. Pra, si që thot në vargu 11 që zemërohet, atëherë në qofë se ke gjëbërë si nuk thejet, ose nuk pëndohet, atëherë Perëndia do të hakmerët. A i ka përgatitur kundër ti armë të kepruse, i mban gati shigjetet e ti të zjarta, pra Perëndia i mban gati në gjykimi, kështu që është e pa mëndë për ne që të ecim kundra ti, por të kthehemi, si që thot në vargu 12, ose të pëndohemi dhe drejtësohemi më të. Vargu 14. Ja, ke gjëbërë si lindë pa drejtsin, a i ka në gjithë rëliksin dhe ka për të pjellë mashtrimin. Pra, me gjithë se më katari për në gjithë pa drejtsi, a i gjithashtu do të mashtrohet dhe do të përfundoj keq. A i gërmu një gropë dhe bën të thellë, por bje vetë në gropën që ka bërë. Liksi e ti do të kthehet mbi kryet e vetë dhe dhune e ti do të mbjerë mbi qarkën e kokës në falin. Unë do të falenderoj Zotin për drejtësinë e tij, edhe do të këndoj lavdimin në emër të Zotit shumë të lartit. Pra megjithëse Davidi thotë që njerëzit e këqij duken sikur bekohen, ne duhet mendojmë fundin e tyre. Megjithëse në këtë tokë mund duken sikur janë pa probleme, sikur çdo gjë është në vaj, fundi i tyre do jetë tragjik. Prandaj duhet të largohemi nga ata dhe të ecim sipas fjalës Perëndisë. Psalmi 8, vargu parë. Sa madhështor është emri yt mbi gjithë rruzullin, o Zot. Zoti ynë që vure madhështinë tënde mbi qiell. Nga goja e të vegjëlve dhe foshnjëve ke përgatitur lëvdim për shkak të armiqve të tu, për të mbyllur gojën e armikut dhe hakmarrësit. Pra atyre njerëzve që ecin kundër Zotit dhe që e mohojnë dhe thotë nuk kanë Zot, Perëndia ka përgatitur lëvdim nga të veshlit dhe madje nga foshnjët, dhe vetë krijimi i fëmijës, lindja, është për të laftruar Perëndin, dhe mënyra se si formohet është diçka shumë madhështore që Perëndia e bën të ditur këtë gjë para të gjithëve, që të tjerët mos kenë shpresim si thuhet tek Romakët 1. Është e patërrueshme për njerin që thotë nuk ka Perëndi dhe çdo gjë erdhi sipas rastisë. Kur mendoj qejt e tu, që janë vepër e gishtrinive të tu, hënën dhe yjet që ti ke vendosur, çfarë është njeriu që ta mbash mend dhe biri njeriu që ta vizitosh? Për këtu, Davidi mendon krijimin, komplet universin, edhe e kupton se sa e vogël është, e prandaj thotë çfarë është njeriu që ti të kujtesesh për të. Megjithatë, ti e bëre pak më të ulët si Perëndia, dhe kurrëzove me lavdi dhe me nder, e bërë të mbretërojnë mbi veprat e durave të tua dhe vure çdo gjë në këmbët e tij. Dhentë dhe baktinë të tjera, madje bishat e egra, zërsi qeve dhe peshqit e detit, tërë ata që kalojnë në përshtiqet e detit. Pra Perëndia e bërë njeriu që të kishte pushtet dhe autoritet në krijimin në tokë, të kafshët dhe në çfarëdo lloj gjëje tjetër. Dhe kjo e kjo është pak kontradikt me amërcimet e sotme që njerëzit kujdesen më shumë për kafshët se sa për njerëzit. Sigurisht nuk po them që duhet t'i kështrajtojmë kafshët, por ka një diferencë të madhe në sy të Perëndisë. Është njeriu më i rëndësishëm dhe pastaj është kafsha. Megjithëse sot kafshët duket sikur për një lloj një lloj shoqërie për disa njerëz trajtohen madje edhe më shumë vlerë se njerëzit, kur rendi Perëndisë është i qartë. Njeriu është shumë herë më i rëndësishëm dhe më i çmuar në sytë e tij. O Zot, Zoti ynë, sa e mrekullueshëm është emri yt në të gjithë dhëun, sepse emri Perëndisë është i shenjtë. Psalmi 9, vargu parë. Unë do të kremtoj, o Zot, me gjithë zemër do të tregoj tërë mrekullitë të tua. Pra kur ne e lavdërojmë Perëndin me gjithë zemrën tonë, atëherë në rrjedhin natyrshëm që të tregojmë mrekullitë e tij, se çka bërë për të na shpëtuar dhe madje duke dhënë dëshmi në jetën tonë. Unë do të gëzohem, do të të kënaqem me ty, do t'i këndoj lavdime emrit tënd, o shumë i larti. Sepse armiqtë e mi tërhiqen, bien dhe vdesin para teje. Ti në fakt ke përkrahur dëshmërinë time dhe çështën time. Je ulur mbi fronts një gjykate si drejtë. Ke qërtuar kombet, ke shkatëruar të babesin, ke fshirë emrët e tyre për gjithnjë. Pra, Perëndia do të gjykoj, ose qërtoj kombet,
dhe ai do të shkatrojt për besin duke dërguar në fersh ku do humbi për gjithë një. O armik, shkëtimet përfunduan për gjithë një. Edhe qyteteve që ti ke shkatëruar u është tukur edhe kujtimi, por Zoti mbetet për jetë. Ai ka vendosur fronin e tij për të gjykuar. Ai do të gjykojë botën me drejtësi, do të gjykojë popujt me pahansi. Pra, gjykimi është gjithmonë themelor tek Perëndia. Zoti do të jetë strehim i papushtueshëm për të shtypurin, një strehim i papushtueshëm në kohë ngushtice. Dhe ata që e njohin emrin tënd do të kenë besim të ti, sepse ti, o Zot, nuk i braktis ata që të kërkojnë. Prandaj, dhe në unë gjithmonë, them që duhet vazhdimisht të kërkojmë fytyrën e Zotit dhe të kuptojmë shumë vullnetin e ti. Këndojni lavdi Zotit që banon në Sion, u njoftoni popujve veprat e ti, sepse ai që kërkon llogari për gjakun i mban mend ata, ai nuk e harron britmën e të pikëlluarve. Ki mëshirë për mua, o Zot, ti më ke ngritur nga portat e vdekjes. Pra, këtu kërkon ende mëshirë. Shiko pikëllimin që më shkaktojnë ata që më rrejnë, me qëllim që unë të ke mundësi të tregoj të gjitha laptet e tua dhe në portat e bijes së Sionit të mund të kërmtoj për shlirimin tënd. Pra, me gjithë se është i urryer dhe i përçmuar Davidi, për sëri, a i do që Perëndia të shiroj dhe të flasë për gjitha lavdrimet dhe të gjitha karakteristikat që ka Perëndia, cili është shpëtues. Këmbët janë zhytur në gropën që kishin hapur. Këmba e tyre është kapur në rrjetin që kishin fshehur. Zoti u bë i njohur me anë të gjykimit që ka dhënë. I pabesi u kap me lagun e veprës së duarve të veta. Sela. Të pabesët do të zbresin në Sheol. Po, të gjitha kombet që harrojnë Perëndin. Pra kush harron Perëndin do të zbresin në ferrës së Sheol. Tashmë këtu thuhet jo ato që nuk e panën, por që harrojnë. Këtu mund të qellojë gjithashtu që disa njerëz mund të fillojnë jetën e besimit, mund të ecin për sa kohë me besim, por pastaj tërhiqen në botë dhe mohojnë Perëndin. Dhe kjo është harrosh Perëndin. Dhe këto njerëz gjithashtu nuk shpëtohen. Prandaj është e rëndësishme jo vetëm të fillosh jetën e krishterë, por edhe ta përfundosh në besim. Sepse nevojtari nuk do të harrohet për jetë. Shpresat e shtypurve nuk do të zhduket për jetë. Çohu Zot, mos lejo që vdektari të ketë përsi. U gjykofshin kombet para teje. O Zot, kallu frikën, bëj që kombet të pranojnë se janë vetëm vdektar. Për ne jemi thjesht dhe gjithë njërës vdektar të përkoshim edhe të në Bibër jemi si avull, që jeta i këndirekt. Sa një 10 vargu parë. O Zot, pse që ndronë largë? Pse pëshqiesh në kohë fatkesish? I pabesi me kujdesin e ti, ndjek me dhunë të mirin. Ata do të kapen nga vetë kurthet që kanë kurdisur, sepse i pabesi mburët me dëshirët e shpirtit e vetë, bekon në grabit qarën dhe përbusë Zotin. I pabesi me arrogancën e fytyrës së vetë nuk e kërkon Zotin. Tërmentimet e ti janë Perëndia nuk ekziston. Rrugët e ti lulëzojnë në çdo kohë, gjykimet e tua për të janë tepër të larta. Larg ti a i përqesh gjithë armiqtë e ti. A i thot në zemrën e vetë, nuk do të lëkundem kur, kurse s'ti, Zotë më gëdas në fatkesi. Goja e ti është plot mallkime, hile dhe mashtrime. Në gjuhën e ti ka leksi dhe paosi. A i rrinë në pritë në fshatra, vret të pafajshmin në vëndet të fsheta, sytë e ti përgjënë fatkeqin. A e rrinë në pritë në vëndet të fsheta si luan në strofkën e ti. Rrinë në pritë për të kapur të mirin. A i rrëmbën të mirin duke të tërhequr në rrjetën e vetë. A i rri strukur dhe i mbledhur, dhe fatzint më poshtën para forcës e ti. A i thot në zemën e ti, Perëndia haron, pse fytyrën e ti nuk do të shoh kur. Qo o Zot Perëndi, ngrije dorën tënde, mos i harro të mirët, pse i pa besit përshmon Perëndin. A i thot në zemën e vetë, ti nuk do të kërkosh llogari, por ti e ke parë, sepse ti vëren me kujdes ligësin dhe pikëllimin për të shpaguar më pas me dorën tënde. Fatkeqi ka shpresat e ti, ti e a ishë ndimon i jetimin. Pra me gjithë se në duken më ka që vërsi njësit e lik, Perëndia do kujdeset për nevojtarët.
Dhe këtu thuhet se Perëndia vren me kujdes. Megjithëse njerëzit thonë që nuk ekziston Perëndia ose ai nuk merret me ne, dhe ne mund të bëjmë çfarë të duam, Perëndia vren me kujdes dhe gjithë të përgjigjemi për gjithçka që bëjmë. Thyeja krahun të pabesës dhe të ligut. Në rast se ti do të kërkosh ligësinë e tij, nuk do ta gjesh më. Zoti është mbret për jetë. Kombët janë shtukur nga toka e tij. O Zot, ti dëgjon dëshirën e të përulurve. Ti e forcon zemrën e tyre. Veshët e tu janë të vëmendshëm. Për të dhënë të drejtit jetimit dhe të pikëlluarit me qëllim që njeriu krijuar nga dheu të mos kallë më të merë. Pra Zoti dëgjon lutjen e të njerëzve të përulur, cilët nuk janë krenarë e kundërta, dhe e forcon zemrën e tyre me anë fjalës tij dhe frymës tij, dhe peshqit janë gjithmonë të vëmendshëm për lutjet e tyre, dhe kështu që t'i japi të drejtë jetimit, të pikëlluarit, dhe këtë e bën për labdit e tij që njeriu i kishte të mos kallë të merr dhe të mos thotë që është i pathyeshëm. Psalmi 11 vargu parë, kjo është psalmi i fundit për sot. Unë gjej drejtë e Zotit. Si mund t'i thonë shpirtit tim, ik në malin tënd si një zok i vogël? Pra kështu i thonin Davidit që për ty është fundi, ne do të vrasim, por Davidi qente stre tek Perëndia. Sepse ja, të pabesët nderin harkun e tyre, rregullojnë shigjetat mbi kordës për të gjuajtur në errësirë kundër atyre që kanë të drejtë nga zemra. Kur themelet janë shkatëruar, çfarë mund të bëjë i drejti? Zoti është në tempullin e tij të shenjtë. Zoti ka pronën e tij në qiell. Sytë e tij shohin që pallat e tij vëzhgojnë mbi të njerëzve. Pra, si thash më parë, është i vëmendshëm shumë Perëndia në çdo gjë që bëjmë. Zoti vën në provë të drejtin, por shpirti i tij urrejtë pabesën dhe atë që do dhunën. Dhe kjo thuhet edhe në Testamentin e Ri. Perëndia të vën provë ty dhe mua, dhe për të parë se çfarë ka në zemrën tonë. Prandaj, kemi kujdes të mos ankohemi dhe të lutemi Perëndis të na tregojë të keqin që kemi ne dhe të na i heqë ai. E gjithashtu këtë thotë që Perëndia urren mëkatarët ose të pabesët. Ai do të bëjë që të bien mbi të pabesët leqe, zjarr, sjufur dhe era zhuritëse. Kjo do të jetë pjesa e kupës së tyre, dhe këtu i referohet ferit. Sepse Zoti është drejtë, ai do drejtësinë, njerëzit e drejtë do të sëdisin fytyrën e tij. Njerëzit e drejtë jo sipas standardit tonë, por sipas standardit të Perëndisë, ato do të shohin fytyrën e tij. Të drejtët do të trashëgojnë tokën, si thotë dhe Jezusi, por të drejtët në besim, jo të drejtët që kur ne e masim veten me një njerëz tjetër, të themi unë jam më i mirë se ky. Ky nuk është standardi i duhur. Standardi i duhur është mbas Perëndisë. Ok, këto ishin psalmi për sot, leta më bjullim me një lutje. Perëndi, ti e falënderues për fjallën të ndërë, ti e falënderues që njerëzit e drejt të së disim për të ndërë. Lutëm e besim që të esim në rrugën të ndërë, në mbaj më antë fjallës të ndërë në këtë rrugë dhe në drejton më antë frimës të ndërë të shenjtë. Lutëm e në emër të Jezusit. Amen.